Po. A gudson më këtyra dy si që gjatë kohës sa është Albin Kurti kryeministër? Kur njetë. Kur njetë. A nuk e besoj që Albini do të rrejtë vendin edhe disa mandate. Edhe disa mandate? Mas pak të dy mandate. Mas pak të dy mandate, wow, po, Batiri. Ashtë shumë e sigurt. Në çka pe bazon që të kitë sigurizat e Batiri? Pa e në rezultatet e tina, në vizionin e tina, që lëtë qytetarët dhe të peshejojnë atë knaqësin që është arë një njëri cili po bënë punë të mira, me një vizion të qartë, dhe është duke bërë ato të cilët e bëjnë shumë pak njerëz të mëdhaj të Kosovës, edhe që kanë qenë edhe do të qenë do të vinë. Zoti Batiri, po nëse ndrohet qeveria, se çka ndodhën politika, a besoni se mund të mund hyj para Radio Shqipëri apo do të jetë e një tavi politike që Radio Shqipëri mos do të lejohet të kthehet në Kosovë? Edhe nuk guxon. Jam të organeve të sigurisë.